tha Zoti Bardhi në përfundim të marrjes në pyetje nga prokurorët e SPAK. Andi Nënkryetari i Rithemelimit, kreu aktuali grupit parlamentar Partisë Demokratike, Zoti Gazmend Bardhi, ishte ditën e sotme pranë ambienteve të prokurorisë posaçme, ku ishte përgjigjur pozitivisht një fletëtirje nga kjo strukturë për të paraqitur dhe për të dhënë deklarime si person që ka dieni mbi hetim që prokuroria posaçme ka riaktivizuar sa i takon dosjes Xhibraka, një dosje që në vitin 2016 ish prokuroria për krime të rënda goditi dhe dërgoi për gjykim një grup personash të përfshirë në trafik të kokainës nga vendet e Amerikës Latine drejt Shqipërisë dhe përfshirjen e tyre në përpunimin e drogës në një laborator në Xhibrak në Elbasan. Ditën e sotme Zoti Bardhi qëndroi vetëm thuajse 10 minuta në ambientet e prokurorisë posaçme, gjithë qëndrimi i tij ishte gati 20 minuta, por nga cilat një pjesë e konsiderueshme është regjistrimi dhe kalimi lënia sendeve personale në katën e parë në hyrjen e godinës së prokurorisë posaçme dhe ashtu si e pohoi edhe vetë Zoti Bardhi, në përballjen e tij me një nga gjemtët byrosë kombëtare të hetimit, i është bërë vetëm një pyetje dhe seanca e dhënies së deklarimeve ka qenë fare e shkurtër, fare pak minutshe, ku vetëm i është kërkuar nëse i qëndron të gjitha atyre fakteve që ka pohuar në një informacion, në një shkresë që i ka përcjell më herët disa javë më parë prokurorisë posaçme dhe ka marrë një përgjigje pozitive nga Zoti Bardhi, i cili ka thënë që po i qëndroi çdo thënie që kam përcjell në atë informacion. Me kaq ka përfunduar sipas Zotit Bardhi deklarimi i tij ditën e sotme dhe në dalje ai më pas nxiti prokurorinë posaçme që të bëjë një hetim të drejtë dhe të lishëm të kësaj çështje. Dua të theksoj nga ana tjetër andi që Zoti Bardhi është kallëzuar nga për shkak se në këtë informacion të përcjell në prokurorinë posaçme dhe me rihapjen e një fraksioni të pezulluar më herët të dosjes Xhibraka për identifikimin e personave të tjerë përveç atyre që u dërguan për gjykim dhe madje kanë marrë dhe masat e dënimit dhe dënime që një pjesë e konsiderueshme të tyre i kanë kryer, Zoti Bardhi ngre dyshime për konkreten ndaj vëllait kryeministrit Edi Rama, ndaj Olsi Ramës, ku sipas Zotit Bardhi në atë informacion të përcjell në prokurorinë posaçme, Olsi Rama ka pasur njohje kontakte me antarët e grupit kriminal të dosjes Xhibrakës. Dhe për të njëjtën çështje, Olsi Rama ka depozituar dy kallëzime në prokurorinë posaçme për kallëzim të rrem kundrejt Zotit Bardhi. I pari është pushuar dhe nuk është vendosur mos fillim nga ana e prokurorisë posaçme me pretendimin se Gazmend Bardhi nuk ka bërë një kallëzim në prokurorinë e posaçme, ndërkohë që kallëzimi tjetër është ende duke u verifikuar dhe në duart e prokurorëve të prokurorisë posaçme. Por ju ftoj andi të ndjekim atë çka Zoti Bardhi tha pas daljes nga struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Isha në cilësinë e personit që ka dieni për çështjen. Siç ju e dini, kallëzues në dosjen e Xhibrakës është prokuroria dhe policia e Hanoverit. Ajo që unë kam kërkuar është rihapja e këtij procedimi që çuditërisht ishte pezulluar që në vitin 2018 dhe ishte harruar në syrtaret dhe arkivat e prokurisë, ndërkohë që persona të përfshirë, jo sipas meje, por sipas gjykatës dhe prokurorisë, personat përfshirë ishin cilësuar si të paidentifikuar e përpasoj nuk kanë marrë atë që meritojnë sipas ligjit, pra përgjegjësinë penale sipas ligjit për përfshirjen në laboratorin e parë të kokainës në vendin tonë, laboratorin e Xhibrakës. Rikonfirmova atë që kam sjell dhe përcjell me shkrim në datën 29 mars 2024. Ka dëgjuar një kallëzim të dytë për ju në prokurorinë e posaçme. A keni informacion nëse është regjistruar ky? Jo, nuk kam informacion. Apo... Nuk kam informacion, kam zero interes se çfarë bën Olsi Rama apo se çfarë nxitet Olsi Rama nga i vllai për efekt propagandës ditës të bëj, përgjigjen për atë çështje e ka marrë, nuk mund të ketë kallëzim të rrem, sako informacioni që unë kam për cjell është vlerësuar nga prokurorët e çështjes si mjaftueshëm, si e dhënë konkrete dhe mjaftueshme për të rihapur një procedim penal. Kallëzim të rrem, ju e dini, është në tre rrethana ku dukshëm nuk ka vepër penale, dukshëm nuk ka krim, apo ku sajohen provat. Sa kohë jam drejtuar prokurisë së posaçme, pa asnjë dyshim që kam besim
tek prokuroria e posaçme. Vetëm ajo që kam bërë dhe bëj gjithmonë në raport me këtë institucion është nxitja për të pruar të hetohet edhe roli i dy prokurorëve që kanë patur në dorë dosjen e Xhibrakës.